Mirëmbrëma të nderuar të shikues, mirë se erdhët në emisionin Kendveshtrim këtu në televizion Adrianet. Unë sot jam me gazetarët Artur Nura dhe NEBIL ÇIKA dhe bashkë do diskutojmë për aktualitetin. Zoti ÇIKA, zoti Nura, mirë se erdhët në emision. Mirë se ju gjejmë dhe sezon të mbarë të emisionit. Faleminderit edhe juve njëkohësisht me emisionet tuaja, domethënë do startoni shumë shpejt. Me kismet zotit. Do ta nis me ju zoti Nura, të shtunën u konstituar parlamenti i ri, si e shihni largimin e mjaft figurave të vjetra në politik. A do kenë një ndryshim politik si pas jush apo jo? Po, në rast se do referohemi fotografisë politike parlamentare në element matematikor, kemi figura treja. Në rast se do i referohemi në element ideologjik, sistemik të ideologjisë, nuk kemi në ndryshim të madhë. Mjafton të i referohemi debatit më të nxehtë të këtyre ditëve, emrimit të zotit Gramoz Ruçi, dje ndoqa edhe opinionist të mirë, cilët i referoheshin individit si burë me namus, si burë që i mban fjalët, por unë besoj që në të tillë element historik nuk mund t'i referohesh individit, por asaj që ka bërë individi publik. Dhe sigurisht në kujtesën e popujve e shkuara nuk duhet të haruar për të ndërtuar një të ardhme më pozitiviste, më të drejtë. Në më thënë, ka organizime në përëndim cilët që nuk ka paqe pa drejtësi. Do të vendosur drejtësia për shkuar që ndërtosh paqen për të ardhmen. Kështu që pa dyshim që nuk ka në element. Tri elementet e ri janë si puna saj bërdzollës që kemi pas ngrënë dikur dhe salatës që është rreth rrotull. Salata është element i ri, kurse mishi është element i vjetër, është po e njëta bërdzollë e viteve të shkuara dhe ne po ham të njëjtin ushqim, vetëm me salatë ndryshe. I hedhin salatë shumë anash për ta fshehur mishin e vjetër dhe jo të freskët të bërdzollës, po që nuk sjell ndonjë zhvillim të ri. Dhe them që do kemi të njëjtin film parlamentar që pam 4 vite të shkuara, nuk e di personalisht nëse do të mbaj deri në fund të legjislaturës ky pushtet, që sipas me është ekstravagant për shkaqe publike dhe politike, dhe kam përshtypjen se do t'i japi një yrysh, thot fjala e urt turke, po një energji të pashtershme kësaj shumice dhe do të gaboj. E sigurisht gabimet politik paguhen, dhe paguhen me lënie pushteti, paguhen me të rreqen nga pushteti, me dorëzim të pjesëshëm të pushtetit dhe sigurisht me negociata me palën tjetër. Mbetet për të parë gjithsesi zotin. Pa dyshim që mbetet për të parë, kjo varet edhe nga opozita, e cila deri tash sipas me nuk po performon si duhet, po merret me veten e vet dhe ka filluar dhe një garë në opozit me gjithë një parti që deri dje ishte në pushtet, sot është në opozit, e cila po hynë garë me Partinë Demokratike, kush do bëjë një opozit më të fortë. Dhe gara midis LSI-s dhe Partisë Demokratike, lufta e brendshme në Partinë Demokratike midis kontributeve historike dhe elementëve të ri, i ka dhënë komoditetin këtij pushteti ekstravagant për të rejnjuar, për të mbretëruar në mënyrë të qetë. Sa do të vazhdoj kjo, thashë që do të ketë në inerci dhe duhet parë step by step, zhvillim pas zhvillim. Dhe ÇIKA, ju pan duke protestuar të shtunën, tashmë ju keni një rol të ri, kreju shëqarës për ndjekve politik. Si e pritët zotin Ruçi, krye parlamentar? Unë në të dy raste dhe si gazetar, edhe si kryetar i shëqarës për ndjekve politik ÇIKA, e dhe antikomunist Shqipëris, kam që një kundështar i njohër, jo vetëm i Zotit Ruçi, po i gjithë klasës politike komuniste dhe aktivitetet saj në demokraci, në mënyrë permanente, në shkrimet e mi nga 91, që nuk gjenë asë një moment kompromis, dhe unë mendoj që komunizmi është gjëja me keqe që i ka ndodhë të vëndi, dhe mendoj shumë njerëz në Shqipëri. Ajo lëvizje që ne themi, 27 vjetë parë ishte kundër komunizmi, ishte Shqipun e lënë në mes dhe unë nuk ma kështë pritur kur mëndja në ato vite të lëvizit demokratit dhe më vonë që politika Shqipra do të mërindër në këtë fund Magbethian si që shkëthimi i një antarit qeveris komuniste, po jo vetëm një antarit thjesht, po ministri i brëndshëm dhe zonës ministri për asaj qeverie, pra armës më të përgjakur ose pjesës më të përgjakur të asaj qeverie, për gjegjes, për krime kundër njerëzimit dhe gjenocid. Përgjegjës politikë, sigurisht. Jo, edhe përgjegjës, a një që urdhronë në kryet ministrisë është edhe përgjegjës direkt. Një që urdhronë vrasjet kufi, një që urdhronë masakrën është edhe përgjegjës direkt për drejtë. Nuk është se ka vajti ka prarë me dorë.
Po flasim për përgjegjësi ligjore, jo për përgjegjësi politike. Ka përgjegjësi ligjore. Ama mori votat nga opozita. Tjetër gjë atje, po ta sqaroj këtë punë. Ne bëm një protest para, nuk ka lidhje me opozitën protesta, jo? Ka lidhje me të përndjekur politik, me viktimat, me krimet e kuptuar. Përveç kësaj, reagimi jonë nisi para se të vinte protesta. Ju bashkuar protestës suaj. Ta shpegoj pak. Para se të niste protesta, ne bëm një reagim, më bëra një promemorio, një letër të hapur, që ja dërgova gjitha partive politike në Shqipër, veç PS-së, se PS-ja po e propozonte, lëse i ishte presidenti i Republikës opozitës, i vetmi ju përgjigjë, na u përgjigjë atje, ishte Partia Demokratike, që na u përgjigjë që ne do ta kemi parasysh kërkesën tuaj dhe nuk do ta votojmë, nuk do ta bëjmë. Ky ishte i vetmi, po themi, i vetmi akord i shoqatës së prekur politik me Partinë Demokratike. Besoj që në një farë mënyre u përgjigjë edhe ambasadori i Shteteve Bashkuara të Amerikës me mos pjesëmarrjen në atje erdhi deri në obor, erdhi deri në obor, ne ishim duke protestuar dhe u kthye, ne e pam gjithë atje. Pra, nëse do flasim, dy institucione, dy janë përgjigjur thirrjes tonë për mos parë pjesës ose mos u bërë pjesë e rikthimit në pushtet të një njeriu që për ne duhet ishte i ndëshkuar për krime kundër njerëzimit dhe gjinocidit. Është një problem jo vetëm historik, është edhe aktual. Një njeri me precedent të tillë penal, po them një përshëse, kam dëgjuar shumë edhe... Kërë referohesh precedent penal, ka një vendim gjykate për përgjegjësinë e Zotit Ruçi, apo është mendim politik i juaj? Nuk, si është mendim, është mendim... Kërë i referohesh individit për përgjegjësi penale, duhet ketë një vendim gjykate. Deri është prezumohet pafajësia në demokracie çdo individi deri me një vendim fundor. Ne mendojmë dhe kemi fakte dhe prova dhe që është ka përgjegjësi penale. Nëse ju apo dikush tjetër e vën dyshim, të duhet ta çojmë të proces të gjyq dy apalët dhe çoj. Por nuk ka pas një proces gjyqësor. Në momentin që është hapur një proces gjyqësor, që është akuza 96 kundër krerëve të për krime kundër njerëzimit dhe gjenocidit, Zoti Ruçi është shehu drejtësisë. Ka ikur në Greqi dhe është kthyer në 97 kur kishte rënë dhe erdhi pastaj kur u amnistuan. U amnistuan dhe pastaj u shpallën pa fash. Por ka një moment që besoj që duhet ta kapi edhe dekriminalizimi, ka një fshehje të qartë të drejtësisë në këtë. Është shehu drejtësisë qartësisht. Është arratisur në një vend tjetër dhe ka ardhur pastaj kur ra shteti. Pra, kjo besoj që duhet ta kapi edhe pjesën dekriminalizimit. Ne e kemi shtuar në përmendjen tonë, ja kemi kuar edhe partive politike. Ata e kanë. Ne mendojmë që është një kthim totalisht mbrapa në asnjë vend që ka kaluar një diktaturë, qoftë naziste, fashiste, komuniste, të gjitha llojet nuk kanë ndodhur që ministri i brendshëm të kthehet në krye të shtetit. Është numri 2 i shtetit, pra është parlamenti, jemi republikë parlamentare dhe parlamenti shumë i rëndësishëm, por thash, është dhe rrezik aktual jo vetëm historik, se këta njerëz kur kanë qenë në pozicione të tilla kanë kryer krime kundër njerëzimit dhe gjenocidit, si për ato që ne mendojmë. Në momentin që u jepen prap mjetet, pushteti i dur, mund ta bëjmë prap. Në mungesë të presidentit ky njeri, ky politikan, ky drejtues shteti, merr në dorë shërbimin sekret, ushtrinë, policë, gjitha forcat armatosura. I ka përdorur një në 90-91 kundër popullit dhe kundër njerëzve. Mund t'i përdor prap, po sigurisht që mund t'i përdor. Është provuar për dyra. Ky është ajo që ne ngritëm dhe besoj që mendoj që është e turshme për parlamentin shqiptar, për shtetin shqiptar, për demokracinë shqiptare, që ka një fund makbethian. Ky është një projekt makbethian i Edirabës, i papranueshëm për ne, për shumë shqiptar dhe besoj, po për shkak të frikës dhe terrorit, kur guxojnë që kthejnë një njerëz që të diktaturës, një ministër të diktaturës në krye, kuptohet që terrori te njerëzit e pambrojtur dhe njerëz të tjerë me pakurajo të njerëz të varfër shimat, por unë mendoj që shumica e shqiptarëve nuk kanë qenë dakord me këtë. Dhe nuk mund të jenë dakord. Përndryshe, besoj që shoqëria është në shaqje degraduar, që demokracia është thuaj një iluzion, është si, e pamundur. Sipas fokusit, si e komenton edhe votat e opozitës për Ruçin, zotëri? Po, pikërisht tek ky element do zoti Rama ka një fush beteje mjaft komode. Për shkak të paqartësisë brenda Partisë Demokratike, por dhe në rrethinat, po themi, përdorim termin gjeopolitik të saj. Por shoh unë si gazetar i ftohtë, jo emocional, si me kretë të drejtën e Zotit. Jo, si jam fare emocional. NEBIL ÇIKA, nuk jam, mua më duke ti emocional kur mbron Ruçin. Më duke shumë emocional dhe shumë i motivuar, por vetëm një gjë nuk e kuptoj dot, për shkak se nuk njoh të kaluarën tonë, nga të vjen kjo zgjedhje për ta mbrojtur Ruçin. Nuk po mbroj Ruçin. Përgjithsisht, ata që kanë mbrojtur Ruçin deri tani ose këtë fenomen, kanë një të kaluar o familjare, o lidhje me diktaturën dhe me krimet. Mua s'më ka rezultuar dhe tani, po do pyes, ndoshta e kam unë gabim.
ka menduar që je jashtë kësaj gjëje dhe kjo është lufta e klasave. Kjo është lufta e klasave. Në variant partijak. Kjo është lufta e klasave. Pozicioni fatëm. Fundi më thua mua emocional. Un tash është me të drejtën e Zotit ta përjetosh edhe me emocione gjë të tillë kur familja jote ka një të shkuar të penalizuar nga regjimi. Po pse po ta ket komshiu, nuk e ndjen, po të vrasin komshiu, nuk e ndjen, duhet ta kesh familja i ta ndjesh. Po ta mbaroj. Jo, pra, kështu standard, po flasim për vlera. Jo, mua më vran dhe ti të dush kriminalin se të bodi ty apo të vrau, dhe unë që jam komshiu mos ta dua, ti të mos ta dua. Po këtë më thua, ti e vlerëson thua, ti mua që më ka vjedhur ose më ka vrarë. Po nuk shkon se logjik. Në rregull, po nuk shkon se logjik. Pa ma dëgjuar logjikën deri në fund. Unë shqetësohem kur i thotë edhe një gjë komshiu. Nuk mund të bëj kosh. Pozicioni yt. Pa dëgjuar deri në fund. Ajo që po doja të thoja unë, ne nuk jemi më në diktaturë, as majtë as djathë. Ne jemi në demokraci. Qofse nuk ndërtojmë një sistem vlerash, në një sistem vlerash të mirëfill, mbi cilën të ndërtohet shteti, ne sigurisht do të jemi në një qertur të rrezikshëm të konflikteve, po themi, historik të pasgjithur. Unë e thash që në fillim nuk ka paqe pa drejtësi. Më në pëllë kishtë dëgjuar këtë zoti Qika me vëmëndje, do të thoshtë që unë nuk po e mbroj zotin Ruqi, por po mbroj mënyrën me cilën po bëhet politik me zotin Ruqi. Do më thëmë po analizoj, nuk po mbroj. Kush është problemi si pas meje? Fakti që në të djathën shqiptare ka divergjenca, fakti që në të djathën shqiptare nuk po menagjohet qartazi dhe me strategji larkë pamse, energjia e kësaj të djathte politike, por dhe jo politike, se dhe në fund fundit bëhet analiza me votën e njerëzve, ne jemi shoqëri e majtë, kretë natyrshëm për shkak të së shkuarës tonë, për shkak të ekonomisë, një në shoqëri të varfër ekonomike, forcat përgjithsisht për fatkeq duhet ishin djathta janë të majta, se duhet janë djathta për të ndërtuar një ekonomi më prosperuese, por kështu ndodh në të gjitha rastet, dhe mua më rezulton që kjo gjë, divergjenca, për shkak zoti Qika bëri protestën me drejtën e Zotit, unë e ndoqe me vëmendje, me komplimentim që u bë ajo, ndërkohë që pati segmente të tjera të së djathtë shqiptare i shkuan spaç, që bën konferencë shtypi në spaç, që mbajte një qëndrim anti leadershipit Partisë Demokratike, që ju referuan demokracisë së munguar në Partinë Demokratike, që është partia më e madhe në opozitë. Është partia historike e cila pretendon për të ardhur nesër në pushtet. Nëse ia mund vise aleate e dytë apo e tretë varet nga votat, po është PD-ja që është zoti Basha. Pra problemi juaj është nga që bashkuat zoti Basha protestës zotit. Nuk kam problem, nuk po analizoj. Po i referum gjërave në mënyrë personale gabojmë dhe jo, nuk arrim në unë nuk kam asnjë problem. Unë po logjikoj ftohtë. Të gjitha këto ja kanë bërë zoti Rama historinë e qeverisjes të lehtë. Zoti Rama mori vota për mua në mënyrën më të habitshme, pa patur produkt politik në 4 vite. Dhe si pas analizës time, po shkak të mungesës së alternativave të tjera serioze. Pra punës dobës Partisë Demokratike. Sa jo ishte partia në opozitë që pretendonte për të ardhur në pushtet, ishte zoti Basha që ishte kandidatur për kryeministër. Dhe të shtoj me sukses. Dhe të gjitha këto ja bën zoti Rama në mënyrë të habitshme fitore ekstrafagande, e cila po rezulton që nuk e ka ngopur oreksin e ti për të drejtuar me timonin e vetë me duar të pa tërmete. Dhe me sa duket, zoti Rama është inteligent, është bërë së fundi inteligent në qeverisje, në politikë, i duhet që të ketë sa më shumë probleme në opozitë. Dhe në një analizë, nuk di asnjë fakt, nuk di kush e ka votuar, se pyetja jote ishte, nuk e di kush e ka votuar në deputetë. Por di që në analizën time, problematika është që PD-ja është e paqartë, ka konfuzion brenda, ka konflikt politik brenda, ka konflikt ideologjik brenda, dhe Rama i dëgjon, e dëgjoj sot zotin Basha me artikulim politik si pas me të sakt, në titull personal, të sakt, dhe zotin Rama nuk u shqetësua fare, dhe nuk ju përgjigj kryeministri kryetarit të opozitës, dhe jo rastësisht, ju përgjigjën ministrat. Zotin Rama nuk dolin në debat elektoral me zotin Basha, se tha nuk ka pse t'i jap unë ta nga veti atit. Është larkë nga une, është dobët për para meje. Dhe e rezultoj, çuditërisht, unë kam drejtuar emisione në një studio të studion time tjetër, ku rezultatet e sondazheve nxirin Ramën fitues me këto rezultate. Dhe në studion
e ku bën sondazhet, të ftuarit akuzonin për manipulim. A manipulim të turpshëm. Kshu akuzuan atë studio. Nuk kanë dalur sot kërkojnë falje. E ta kuptoj që ishin ata problemi. Nuk ishte problemi ke shumica sot qeverise. Problemi dhe sipas meje, derisa të qartësohet e djathtë shqiptare, kur them e djathtë ajo historike dhe kjo e fundit se Partia Demokratike nuk është historike, është munduar të mbledhi kontribute historike për të forcuar, nuk ja ka dalë deri më sot, shpresoj të dalë nesër, po e djathtë historike shqiptare, e cila është e përvojtë familja e zotit Çika, e cila është sot dikush merret me një biznes sepse kjo politik nuk i ofron dinjitetin që ka kërkuar, për cilin ka shkuar në burg, për cilin mund t'i vrar familjarët. Kjo politik që po ndërtohet në këto vide është një politik biznesi dhe nuk është një politik morali. Por fatkeq, morali e ka nxjerrë në shitje, kush do le ta blej, ata merren në biznes, politikën e kthyer në biznes, kështu e djathta në pushtet, kështu e majta në pushtet sot dhe sipas meje ky është problemi. Në rast se nuk do të ketë individ të cilët janë qartë nga e djathta për të zgjidhur problemet brenda, Zoti Rama do të vazhdoj qetë me Zotin Ruçi 4 vjet në parlament, nuk po mbroj Zotin Ruçi, po analizoj vetëm atë që po ndodh. Gjithë problemi sipas meje është tek Partia Demokratike. Ajo duhet zgjidh problemet e brendshme, leadershipi i saj duhet marr përgjegjësitë dhe të qartësoj, të bashkoj energjitë e ndryshme të së djathtës historike dhe të së djathtës së re, se klasa e mesme është e rëndësishme për një parti demokratike të qendrës djathtë. Sepse nuk bëjmë fjalë për parti të ekstremit djathtë, bëjmë fjalë për parti të qendrës djathtë, siç është Partia Demokratike. Ajo duhet mbledhi të gjitha energjitë e së djathtës historike, e së djathtës së re, dhe vetëm ashtu mund të mundi Ramën, mund t'i japi moral politikës që të mos guxojë kush të propozojë. Thash nuk ka të bëjë me individin, e thash në fillim, ka të bëjë me historinë që ka përfaqësuar individi, historinë politike të tij pra. Kështu që këtu është problemi sipas meje. Nuk e referova fare personalisht gjës, vetëm analizova ftohtë për votat e opozitës. Unë mendoj që ka hapur një debat madh. Po ka një debat. Unë mendoj që ato më shumë se vota kundër pro Ruçit ishin vota kundër Bashkë. Për mendimin e është qartë një skenar politik nga lufta e brendshme në PD. Janë një grup të pakënaqur që ulën me të drejtë për mua jashtë parlamentit për shkak të përgjegjësive që kishin nga e kaluara për katadisje në këtë situatë të Partisë Demokratike. Unë mendoj që nuk është përgjegjësi i vetëm zoti Basha i kësaj të Partisë Demokratike. Zoti Basha në vitin që kaloi apo që kur mori PD, e zuri brenda Partisë Demokratike, është një problem që lind me kohë. Mendoj që goditjen më të madhe Partia Demokratike mori kur bëri aleancën me LSI-n. Nuk jam dakord me zotin Uraj që thot populli shqiptar është një popull i majtë. Dy herë në votime të qartësisht të pastra në vitin 1945 populli shqiptar ka votuar djathtë me emër të antikomunizmit, me emër të djathtës të gjitha, të vjetër dhe të re. Dhe Partia Demokratike, qeverisjet e saj, në mënyrën më të keqe e kanë shpërdoruar këtë votë antikomuniste dhe votë, po themi, votë të djathtë të popullit shqiptar. Në këtë moment tu fillon zhgënjimi. Rënja e Partisë Demokratike fitoi gradualisht dhe është për shkaqe ideologjike. Partia Demokratike nuk ka qenë asnjëherë djathtë. Shqipëria sot ka tre parti të majta, duke filluar nga ekstremi Partia Socialiste edhe këto tjera dhe duke ardhur te e majta liberale që është Partia Demokratike. Kam vite personalisht që ja them në analizat e mia, patia edhe personalisht liderëve të PD-s që ju keni vetëm një zgjidhje. Daljen ideologjikisht jetës. Këtu është bërë një mishmash Partia Socialiste dhe partia e tjera, edhe Rama, janë në mënyrë strikte ideologjikisht. Rama ka premtuar rilindjen e komunizmit në Shqipëri dhe atë po bie. Kjo është rilindja të elbintim. Nuk bie të vjetrit, ka pur dhe një të vjetër, ka një mishmash, ka pur dy punoj të sigurimit në postet e tje, ka pur fëmijët e gjithë biros politike, shikoj si ke me emë, Allah mi gjek prifti, no, njerës po të temë Suleiman Bushati, Mbesa e Servet Plu, po të martë i dhe tjetë, është një bërtham martë biros politike, një e të familje më marxistës Shqipërisë, që po marrin sot pushtetit. Pjesa e kupolës po
djalin e Prokop Murës, se po vazhdojnë, po dalin një nga një. Pra, Rama, Rama polarizon rilindjen e komunizmit. Nga djem të bit të niprit të këtë gjithë. Në biznes, dim kush i fiton tendrat e mdhenjë, të gjithë djem të edhe fëmijit e birosë politike, në ushi e emra tjerë të njohë. Pra, në të gjithë shteti shqiptar është rikësirë, që me 13 dhe është këthirë në shërbim të ishë birosë politike të blokë. Kjo është qartësisht kush do të apërroj duket në ditë të ditë, kush do të apërroj me prenë. Pra kemi një qasje ideologike të qartë të Ramës tek rilindja e partisë publikës, tek rilindja e komunizmit. Në të kundërt, Partia Demokratike nuk po shkon në drejtë asaj. Mendoj që analiza e Zotit Dura është një analizë e të djathës e parë në një kendveshtrim i majtë. Po mendoj që është shumë herë i gabuar. E djatha duhet parë në një kendveshtrim i djathë se si mund të ngrihet. Partia Demokratike para duhet të saktoj, i mungon ideologjia, duhet të saktoj kornizat ideologjike. Kur përsaktohet korniza ideologjike, si e djatha evropiane, nuk them, të jetë e njëjtë me të djathën, me Merkelin, me të gjitha ato, po unë i kam ofruar si model Hungarinë. Hungaria është një shtet, edhe një vënd që është politikisht edhe anë sociale shumë afër me Shqipërinë. Nështë i vetëmi vënd tjetër që rrethohet me Hungaresë, nga të gjitha anët vetë me Hungaresë. Ka kaluar komunizmin. Unë i kam ofruar Zotit Basha dhe të tjerëve modelin që ka Orban në atë. Shumë i suksesin në tre mandate dhe një zhvillim të jashtë zakonshëm, ekonomik, politik dhe social dhe Hungarisë. Mere modelin e ke gati dhe bëjë. Aktualisht, Partia Demokratike vërë një luftë të brëndshme. Transicionin nga leadership i Zotit Berisha është shumë rëndësishëm të Zotit... Po ta kesh parasysh, në fazën e parë e Psoj dhe Rama. Opozita e parë e Ramës 4 vjetë ishte 0. Asë reagoj fare. Në momentin e dyta i mori partin, o që i po themi Ben Male, kuptohet atë të tjerë dhe ti, bëri një grupim tjetër të fuqishëm dhe në opozit në ditë u bësh shumë agresiv. Në bani mund të blokoj rrugët, bëri atë, deri sa erdhi në pushtet. Këtë po kalon dhe Partia Demokratike, ndryshimin e leadershipit. Deri në zgjedhjet lokale, ose deri tek qadra, para dhe mitingu para, Zoti Basha nuk e komandon dhe Partinë Demokratike. Ishte një parti që e kishte luajtur Zoti Berisha, ishte një grup parlamentar që e kishte zgjedhur Zoti Berisha, dhe atë, në momentin që ka bërë listën e re, që për mua në masë është e mirë, duhet të kishte bërë dhe sa largime të tjera, nuk i bëri dot, nuk e di punën e tij, nuk mund të ndërri, po të isha unë do të kisha bërë. Ekipi tani Basha nuk ka më justifikim. Përgjegjësia është e tij. Mendoj që kontributi më i madh që duhet t'i japi sot demokracisë shqiptare, të djathtë, Basha është ringritja e djathtë. Apo ngritja e një të djathtë sipas modelit jo një të djathtë që u krijuar në kushtet që i lejoi Ramizalia 91. Ne e dim, Berisha e mori në kushte tjera, bëri sa mundi për nga vjen të politikisht dhe atje, i kaloi shumë për çmëritë e mia djathtas, por aq mund bënte. Basha ka pas detyrën që të bënte djathtën e shqiptare, sipas modeleve evropiane perëndimore, edhe për shkak të lidhjeve të tij, domethënë as pak lidhjeve me komunizmin personale dhe hidhur atje, edhe për shkak të formimit të tij në një vend shumë të zhvilluar perëndimor siç është Holanda. Ki ka këto aftësi dhe duhet ta bëj. Mendoj. Po bën siç duhet opozita ose. Tani ne nuk e dim, ai pas ai ka vetëm ishte vetëm një seancë. Mendoj që nuk e ka përvojën e duhur të leadershipit të asaj. Ka një sipas me një. Ta mbaroj turi se unë nuk ndër prerë. Ta mbaroj, po do respektojnë se pastaj do rri unë dhe nuk e bëjm dot. Unë e kam natyrë që e dëgjoj ti. Patjetër. Pastaj. Mendoj që Zoti Basha duhet të mendoj më shumë për zhvillimet e brendshme, por do se sa për pjesë. Shkoj, ai ka një opozit morale. Mjafton të ketë qëndrime të qarta ideologjike, politike, edhe në aksion atje në parlament me qeverinë, të mos bëj asnjë kompromis me ato që mendon dhe është në rregull. Por vëmendja e tij të madhe, nderin që duhet ose energjit duhet të jashtë të zhvillimet e brendshme. Domethënë në çdo aksion politik ai duhet të mendojë së pari zhvillimet e brendshme, ka një situatë kaotike, ka një situatë që ata të larguarit po ja minojnë, po ja bëjnë, e kanë të vështirë të largohen nga atje, të dorëzojnë pushtetin nga një pjesë që t'ia dorëzojë gjeneratës tjetër, ndodh kjo, është shumë edhe në shtëpi ndodh që ai babai e ka të vështirë t'ia lërë. Por ai duhet ta bëjë me çdo kusht. Mendoj që skandali që ndodhi në parlament, që është faqe e zezë e atyre që votuan, se kanë marrë votën e njerëzve, kryesisht të përmjekur politik, ato vota që ka marrë Partia Demokratike janë kryesisht të përmjekur politik, janë votë idealiste e pastër. Ai njerëz të tjerë që mendonin aq shumë mërzitën nga PD-ja që vetëm njerëzit tanë që s'kan ku të shkojnë, nuk janë të detyruar të votojnë për PD-n, po janë të dënuar të mos votojnë për ish komunistët, vetëm ata në masë janë votuesi masiv i kësaj vote gjithësore. A ka patur zhvillime tek përndjekur politik se ju e drejtoni këtë si shoqat? Sigurisht që ka pasur që në atë, dy votat në ishin një goditje shumë e madhe,
Prandaj po them që po ne mendojmë, un paktën mendoj që ishte një goditje kundër leadershipit të ri. Pra nuk kishin lidhje, nuk kishte asnjë arsye ose nuk I duaj asnjë votë Ramës, s'kishte pse argjonte lek apo ka gjendë jashtëm. Apo nuk e ta mbaroi aty sa nuk do të provoj asnjë moment. Po ta mbaroj. Po nuk ka lidhje apo ndani, un jam e ka, un po them agjenti jashtëm. Un po them agjenti jashtëm që thoni Rama nuk ka asnjë faj. Fajin e ka problemi brendshëm, lufta që kanë brenda. Sa dolën votat, pa e dalë mediat, gazeta shumë afër PD-s, media online e shpërndan me deklarata, ishin gati me zi e prist. Në vend që të presin tani zot apo. Pra, ka patur debatet në blerje. Sigurisht ka pasur, nuk është ajo që japin mediat, nuk është ajo, nuk ka qenë ajo që japin mediat, është e njëjtshme atje apo. Ka patur debat gati, ka qenë shumë konstruktiv debati. Ata që kanë sulmuar Berisha I kanë kthyer përgjigje Berishës, I kanë thënë që çka ka ndodhur. Nuk është ajo situatë që ju keni parë në media, ka një problem të madh, unë dua ta them këtu, media është një problem të madh, e kapur nga Rama dhe ajo e transferon problemin shpesh herë nga atje ku është problemi te Ruçi, po themi që është një skandal, edhe një dije jashtëzakonshme, e papranueshme për çdo njeri me logjikë të ftohtë edhe njeri normale që ka respekt për veten, që ka për dinjitet, ka respekt për familjen, për shoqërinë, kush pranon Ruçin për mua nuk është njeri normal, kush e pranon këtë rikthim? Ali, ky është mendimi im. Problemi edhe I shumë njerëzve ta. Jo nuk ka qenë sot. Ruçi ka qenë në politikë se Partia Socialiste. Zotin Berisha, më... ish sekretar partie, drejtues më... I së djathtës, më fal, më fal. Më fal zotri. Zoti Berisha ka qenë sekretar partie I Partisë Komuniste. Është më... drejtuesi më... më I rëndësishëm I këtyre viteve. Në... Okay, ti ke shumë drejt për atë. Tek një nga problemet që ka pas, u bë të po them. Një nga problemet që ka pas Partia Demokratike. Ka qenë kjo, thash, nga për nga vjen zoti Berisha thash shumë para. Ka bër shumë si e di. Por ka një ndarje të madhe. Zoti Berisha nuk ka asnjë akuzë që kur ishte në doktor ka vrarë njerëz. Ky ka disa akuza, si zonit që ka janë 100 e sa të vrarë në kufi, ka qenë zvëns ministrë dhe ministrë. Dhe ka qenë zvëns ministrë që mundon dhe kufirë. Ka qenë sekretari par I rethit I partisë punës. Dhe çdo arestim politik në një reth bëhesh me firmë sekretarit par. Nuk mund dhe I kryetari degës punës brëndshme të arestohet pa firmos sekretari par. Mos të hymë më gjërë. Dhe kjo vjen që nga vitet 80. Është një përpindari shumë e gjatë. Të jesh ministrë një qeverie kaq diktatoriale, edhe ministrë kulturë do ishte I papranush. Edhe ministrë kulturë, jo më ministrë I brëndshme, shefi I sigurimi I shtetit. Të dritës mish kur e shikon jo më të dishat I kesh ato. Dhe është e turpshme, dhe mua më vjen keq për turin që del du. Nuk mund të bëhet krahasim ndërmjet Zotit Berisha. Zoti Berisha më ka përgjegjësinë që e ka lënë Zotin Ruç. Dhe e la dhe u arati se tjera gjë, por nuk dua t'i hyj asaj puni. Është, prandaj them që Basha duhet të bëjë një parti një PD të djathtë jo si ajo e Zotit Berisha. Edhe për këtë arsye këtë turin. Edhe për këtë arsye thoni ju. Okej. Okay. Ta jo se ti japim fund se. Dakor. Ne jemi shumë atje, por ne Po përpitjemi me gjitha mjetet tona, edhe me lobingun ton, me njerëzit që kemi një pjesë e madhe e strukturave të Partisë Demokratike vinë nga shtresat politike politik, që ta sjellim zoti Basha apo ta tërheqim apo ti tërheqim vëmendjen që ai të vijë atje ku duhet, tek e djathta evropiane, tek konservatorët evropian, për të cilës Shqipëria ka shumë nevojë dhe të jesh I sigurt për te asaj që thotë atje, do të ketë shumë botues. Nga e djatha drisuale, po dhe nga e djatha e re e kryuar borgjezia tjera dhje. Se cilë mbrojnë interesat tyre. Nëse arrit I bashkosh të dyja bashkë. Në atë, përsa I përket asaj të spashit, atje është pjesë e luftës brëndshme. Ata nuk u munduan të sabotonin Zotin Basha, ishte një skenar I qartë, i pjesës atje, për të ndarë protestën tonë, e shumë atje dhe po të them tek ne ishim gjithë mediat dhe nuk u lejuan transmetoni vetëm 2 minuta në fillim përfshi edhe mediat që Në raporti u të transmetoi live të dha mikrofonin vetëm të flisë disa herë. Fal, vetëm nuk të them për atë. Vetëm 10 minuta. Media që është e majtë në politikë nacionale të majtë. Madha vetëm një mikrofon vetëm 10 minuta. Deklaratat e mia, konferencat për shtypi kanë regjistruar gazetarët, kanë shkuar në studio e kanë bllokuar. Në kohë që në spaç ishte I mbarkuar gjithë media shqiptare. Nuk ka shkuar, un kam shkuar në spaç që kemi bërë për vjetorët. Po them që ditë të spaç nuk kishte asnjë për vjetor. Për vjetor I revoltës së spaçit është 23 prill. Un kam shkuar me organizim me qindra njerëz dhe nuk më ka ardhur media, më ka ardhur një media, që është ngjarje, një nga ngjarjet më të rëndësishme historike të Shqipërisë. Atje ishte një investim qartësisht, ishte një investim projekt politik. Ishte një investim qartësisht për të përçarë opozitën, për të përçarë. Ajo që shohun tentakulat e sigurisë së tij, I cili vazhdon të drejtohet në Gramuzin. Në mjet dosjeve që nuk ka hapur, që ata i kanë për shtëpiat e tyre, I kanë CD, I kanë të hedhura, vazhdojnë të konvojnë politikën, mediat, biznes drejt
gjitha dhe ata janë në kësaj radhe un pash që sigurimi i shtetit vazhdon të jetë aktiv, po aq i fortë sa ka qenë në 90-të ku ishte Gramozi, në 85-të e tjera. Sigurimi referohesh dhe këtyre që ishin spaq? Të kush? Këta që ishin spaq, nuk zotë të moralizoti. Nuk po them sigurim, un them organizimi. Kënderi, organizimi. Ky i lëvizjes kandidati. Nuk po them, o, pra, si them? Me emra pa thuj, edhe këta janë pjesë e sigurimit. Tani ti do të bëjmë debat, atje po do të bësh atje. Un po them, organizimin që bën, jo, do të bëjmë debat merrem me si, po thotë po do të bësh debat, qendroj debatit politik. Jo, unë qendroj debatin politik. Un po them që kamerat dhe makinat, jo, kamerat dhe makinat. Nuk them un që nuk e kontrollon zoti Rama media një pjesë mirë. Zotri, nuk e kontrollon. Të morali zoti atje, po të morali zoti u punë në shërbim duke përçar protestën tonë, të morali zoti dhe tjelë, për interesat të tyre brënda pëdës e brënda djathët, duke përçar, duke munduar të përçarit, se ne e bëmë atë protestën tonë, kryua një kakofoni, jo janë spaq, jo atje, jo janë tu, jo janë postrip, jo janë drejt dhe unë darë. Në fakt, ne ishtem lajmuar, vetëm ne këshim lajmuar protestë, një ditë para u mlodhën lajmuar, të heqë t'i njërës atje, me qëllim që protesta jonë kundër rushit të rrudhej të zvogëlojë. Ne e bëm, nuk e diskutojmë atë punë, nga dishmëria e shtetit për ta ndihmuar, për ta dhe analistëve, shikoj, është e turshme dje që analist ish bashkëpunëtor të njohur sigurisht, ishte thirrur në studio dhe analistët e tjerë mbrojnë rrugë dhe vazhdojnë ta mbrojnë. Është e turshme. Dosjeve, më thon drejtën kështu. Jo, është e turshme. Kur je mendim ndryshe, je i sigurimit të shtetit, kjo është. Jo, s'ka mendim ndryshe, i kape, unë kam vajtur, po them një gjë punë dosje. Nuk duket dosja sot komuniste e një lloj tjetër. Nuk ka një, sa po mendim dosja janë kërcënë përpjet. Unë personalisht kam shku të ajo gosa atje. Prez zogës i referohet që e ka pranuar. Prez zoga i tan hoxhës. Dy veta po të them një atje. Do të thënë për tjerë, sa akuza ka të tjerë atje? Po ti po ta bësh personal. Po mendim shumë më. Po ta ndaj po them, të gjithë kanë akuza që kanë qenë. Dela i, po Deli ishtë bashkëpunëtori sigurisë dhe thotë që ishtë një djalë me njëri modern. Tani po, a ishtë konflikt interesi, s'duhet dalë atje, me i shefin e tje. Gjënë momentin këtu s'është ka gazetari, kur ti merë njëri në konflikt interesi dhe e pjotë për edhe ka marrë fund. Unë po them një, do të flasim për dosje, unë personalisht kam shku të hapje dosje, kam marrë pjesën time, dosje. Dhe i kam dhënë urdhër të gjithë këshillit kombëtar të shoqatës, janë rreth 200 veta, edhe kryesisë që të gjithë po sjellin dosje. Është shumë e lehtë. Kush do të dalë sot faqe bardh? Kush është në media? Atje ta marrë si unë të dalë atje. Kush nuk e merr dhe del dhe mbon sigurimin e shtetit, sigurisht është i dyshuar. Edhe drejta on për ta akuzuar. Po jo s'kam për të jo s'kam për të jo. Jo, s'ka të vjet. Mos e merr personale, po flasim për atë se ke 20 minuta, ti vetëm po fletes tu le të flas. Minuta dëgjova dhe unë të fol. Po jo, 20 minuta fola 20. Jo, fola më shumë se 20. Zoti fola më shumë se 20. Por sipas mendimit tim, unë nuk kam asnjë interes partiak. Se kur thua politik e zgjeron çik gjë. Interesa politike sigurisht kam. Me politikë merrem me të gjithë, me parti unë partiak s'kem jashtë, jo socialmandar parti. Me partitë ju referova analizës partisë demokratike sipas mendimit tim në mënyrë jo racionale. Mendimi im. Sigurisht. Pse? Sepse ky zotria ju referu kontributeve në partinë demokratike si e keqja më e madhe e saj. Kur unë ndërkohë thash, nuk jam antar i Partisë Demokratike. Thash i zoti Bashë, si nëse do. Si kontribute si e ke qenë më? Ti po ti adreson deklaratat e mia. Ti the që nuk ndryhi unë apo? Jo, po kur ti më thua, kur ti më thua ti ke thënë kështu dhe unë jam vundë ndëri. Ti s'mund të thua si kanë thënë unë jam duhur, ne kemi kanë. Bashë ka bërë shumë mirë që i ka hequr disa njerëz edhe ka futur disa të tjerë. Unë mendoj që duhet ndryruar, duhet ndryruar gjenerike. Është opinioni. Po pra opinion, po. Ti po më thua. Kur ti thua kontributeve historike të Partisë Demokratike. Po pse 800 vjeç do vazhdoi kjo rrjedhje dhe duke ndërtuar te Partia Demokratike? Memra ti shohin konkretisht. Po janë përgjegjës, a humbi Partia Demokratike në mënyrë katastrofike në 2013. Këta njerëz janë përgjegjës. Po ka më katastrofike se kjo humbi. Po a thua ti iki bashkë në historinë e Partisë Demokratike një humbi më të madh se kjo? Më thuaj ti, ka të thash, a ka humbi më të madh se kjo parti? Po ti cila është moti? E kupton që është të mërshme. Ju doni ta shkrini Partinë Demokratike. Doni po ta mbaroj unë. Po është turshme që në çdo opozit kanë qenë 2013 që për çdo gjë akuzojnë Partinë Demokratike. Ajo që doja të thoja. Të gjithë njerëzit akuzojnë. Është vetëm trendov, më e gabuar, vetëm më e gabuar në opozit, vetëm politikë bërjes. Unë nuk mund të them kurse si që ata njerëzit që shkuan në spaç sigurisht bën një strategji dhe taktikë. Unë diskë merren se unë kam qenë pjesë ti se di atë. Dhe morën vëmendje publike, morën vëmendje elektorale, bën shumë mirë që e bën. Nuk mund t'i quaj bashkëpunëtor sigurimi. Jo bashkëpunëtor, po them ishte një skenar i këtu. Nuk të tha njëri bashkëpunëtor sigurimi. Shumë shikim i shkurtër. Të lutem shumë për ta definuar një. Të lutem shumë nuk të lej. Nuk të lej të deformosh atë mjet. Thash ishte skenari i sigurimit të shtetit.
ata janë njerëz normal punë tjerë. E gjithë skenari që janë sigurimi i shtetit nuk i ka gjithë bashkëpunë. Ajo që doja të them. Por mua është skenari i sigurimi i shtetit për të përçarë atë kam thënë në këtë studio. Po ne nuk të ka thënë njerëzit. Edhe para rezultateve zgjedhore, të cilat i kam parashikuar dhe në këtë studio, që për fat keq nuk i shikoja pozitive për opozitën që mbeti opozitë, nuk mund t'i referohesh kontributeve historike në mënyrë ekzekutuese staliniste. Që thuash, këta kanë përgjegjësi dhe nuk duhet merren pjesë. Po kanë përgjegjësi. Po pritet ta mbarojë. Po njësoj të vit Gebel se të vit papë në Gjermani ose dialekti. Nuk është. Po po pse kanë dy standarde? Po fashistët e po nazistët po lavë që parë më thënë nuk kanë dy standarde. Vetëm po ri vetëm po. Po kanë dy standarde, ç'është kjo? Po pritet ta mbarojë si ti nuk e di ç'do them. Ti po tjetërson ato që kanë thënë unë. O referohu drejt atyre që themun. Dakor. O referohu drejt atyre që themun. Ajo që po njëon. Ti thua sipas mendimit të referuar, domethënë zonë. Pa emocion. Thuaj që me nëndi, jo duke thënë, ka thënë këtë shumë, do thëmë shumë. Zoti Basha është të krejtësisht i gabuar, si pas mendimit tim, me këtë zgjedhje ekstravagante që bëri, që i largoj një grupim historik politik të Partisë Demokratike dhe futi njerës të cilët kanë respektin tim maksimal si individ, po nuk mund të kenë respektin tim maksimal si politikan. Kush është? Sepse, kush për shumë? Po tashi do ta personalizojmë. Po më thua një emër, se jo po flasim për vajzat e reja, të cilat sot janë në parlament. Shumë mirë, të cilat kanë nga ato që kanë gjatë luli. Kush ka të respektin tim maksimal pedagogu për zot? Nuk për fajin. Çfarë bën profesor doktorë me siç po vin nga fare 12 prej tyre vin nga familje të përmjekura të mbaruara politikë gjithë. Si thua ti jo? Mos më shumë. A janë të gjithë? Ato që ti jeni universitetu, a është po themi fatbardha pedagoge universiteti? Doktor profesor mos të kanë se po të jam. Apo ti po ti them unë përmendon. Unë nuk e kuptoj pse e kam ndaj emocion në bilin. Ekipi ose ka emocion, nuk e kam emocion. Unë po bëj analizë të ftohtë. Jo, as i partizë jam person publik, as i partizë demokratike, as i partizë socialiste. Kam ruajtur. Ka lidhje as unë nga nesër, as unë jam. Opinion. As unë nuk jam, po kur ti thua që ka punë një grup, unë të them që ata do të them emra për gjësi. E rëndësishme që mos të them emra domosdoshmë. Unë mendoj do të them emra. Unë mend ti them të gjithë emrat që unë mendoj edhe që ka hequr. Jo. Ti nuk do. Nuk do flasim emra konkret. Në momentin që në momentin që do vazhdoj të qudhen Partinë Demokratike, jo, e armia nuk është pozitive. Si apo pjesë e Partisë Demokratike? Po flet sikur ti jesh nëntëmbëtar i Partisë Demokratike. Ti po flet sikur jesh politikisht. Po ti po flet se do të sigurojmë mundur. Ky është problem stalinist. Po jo është stalinist. Atëherë do më duhet të ndryshoj tematikën. Po ti po flet sikur jesh do si sigurimi shtetit thua mua sigurimi. Pyetja radhës është. Po nuk është problem po doja. Cili është mendimi për kabinetin e ri qeveritar dhe si shikoni tentativën për të rrugur? Një mendim është vazhdim i asaj qeverisje 4 vjet, ka bërë ca ndryshime, ca një domethënë një truk të apo është rama do qeverisë dhe këto 4 vjet, po vazhdoj po doja që këta duhet të majnë llogari, duhet të ikin, nuk janë më, do të kemi të njëjta probleme, nuk do kemi opozit stabile, nuk do kemi opozit me strategji të qartë për të marrin e pushtetit, dhe Rama do të qeverisë dhe i 4 vjeçar tjetër, zotri, si pas mendimit tim personal. Unë e thash, edhe e them për sëri, dhe e them për Nebilin, po e them dhe për ata që i bona ndjekën, dhe ata që drejtojnë PD. Unë PD, kur kam shku për një intervjist, nuk kam. Se po kaloj prapë për PD. Për kabinetin qeveritar. Jo, sa për sqaro. Qeverin kush e tha zonë? Jo, më fal, do të thoj unë dhe ti. Apo partia ishte pyetja për qeverin. Po s'kam, nuk kam asnjë koment tash, do vazhdosh mos bëri pyetje tjetër. Po ti nuk dëgjon vëlla ti ke emocione. Unë tash nuk kam asnjë koment, është e vazhdimit. Kam problem për qeverin, vazhdon në opozitën. Po shkon kjo, sigurisht. Zoti Çika, komente juaj për qeverin. Unë mendoj që si e thash ka një zhvillim negativ te qeveria me kthimin e Ruxhit, me kthimin e të tjerëve ish drejtues të sigurimit të shtetit, nuk është ky. Ka marr pozicion, jo, nuk është ky. Ruçi se ta sjellë çe Ruçi ka qenë brenda Partisë Socialiste, ka një çështje partisë, ka qenë dora e fortë e partisë ka qenë. Partia Socialiste, në momentin që ai vjen kryetar i parlamentit, është post i dytë i shtetit, është post shtetror, nuk është më post partia. Prandaj ne jemi shumë shqetësuar kjo punë. Brenda partisë edhe atje kemi pas kontestime tona, por është çështje Partisë Socialiste. Ne nuk kemi shkuar kur në mendje është Partia Socialiste. Për ne ajo është Partia e Punës së Shqipërisë. Ka qenë dhe do të mbetet. Dhe fakti që Rama po kthen gjithë djemtë e biros politik dhe ish drejtues të sigurimit të shtetit në postë e kyçe të ministrive dhe në drejtorit kryesore tregon që ajo po shkon në regres. Edhe po pati në një po themi në një rregullim nanu apo dikush tjetër, gjatë asaj në Rama po e çon prap te djemtë e bllokut, tek ato. Edhe kështu do ta çoj, qoftë nuk ka opozitë serioze alternative, kështu do ta çoj, nuk ka kusht t'ia thotë.
Zoti Nura, si e komentoni shpejtësinë e dekretimit nga ana e zotit Meta të qeverisë Rama? Është, zoti Meta ka demonstruar gjithmonë që është një politikan i zoti, që ka ruetur interesat e ti politike dhe ka ditur të ruaj ekuilibrat caktuar. Në momente të qarta ka qenë edhe i dobishëm, po them kur themi dobishëm, jo vetëm për pushtetin, po edhe për shtetin, ka sipas me është politikan më racional se sa Rama, është më i zoti se sa Basha. Në këtë betejë në fundit politike, Rama demonstroi që është më larg pamës se ai, i menaxhoi të gjitha situatat dhe nuk i la shtek për t'u shmangur, po themi, një lloj fundi të paracaktuar nga Rama. Sot është i limituar në atë pozicion shtetëror që ka, është pozicioni formal më i lartë i shtetit. Nuk është se sipas me do jeti ndar nga LSI-a ashtu siç e do detyra, po do jetë mjaft fin në interpretimin formal të gjës dhe këtë po bën, i ka dekretuar shpejt e shpejt, pa dhënë, sepse edhe të mos i dekretoj, po t'i referohesh ligjit dhe kushtetutës, nuk ka asnjë gjasë që t'imponohet. Janë të gjitha gjasat me ekstravagancën që ka kjo shumicë në numrat në parlament, nuk ka asnjë gjasë që jo zoti Meta të ndryshoj rjedhën e kësaj pune, po as zoti Basha, as zonja Kryemadhi, kështu që të gjithë duhet punojnë për zgjedhjet e ardhshme lokale dhe për zgjedhjet e ardhshme politike. Duhet punojmë me strategji. Unë personalisht do sugjeroja jo një rritje të LSI-s për të mirën e shtetit shqiptar, po një rritje të PD-s. Kur them rritje, i referohem elektoratit. Në politikë nuk hyet për të bërë folklorizma. Morali paralitetin del folklor. Në politikë hyet për të marrë pushtetin. Dhe të marrë pushtetin duhet, sipas me, jo vetëm me votat e së djathtës historike, po duhet dhe së djathtës së re. Dhe duhet bashkim i gjitha energjive të qendrës së djathtë, historike, të sotme dhe të reja. Nuk për mua, zoti Basha nuk ka bërë këtë gjë. Dhe për mua, sipas asaj që u shon perspektiv, nuk do bëj këtë gjë. Dhe kjo do sjell probleme më të mëdha brenda PD-s. Do sjell probleme më të mëdha brenda së djathtës, qendrës së djathtë shqiptare. Dhe nuk do t'i fusi gjem në këmbë. Por Iliri është prandaj ose ka lidhje me Ilirin? Jo, se pyeti për Ilirin, prandaj si duket Ilirin. Po mirë, mund ta shkëpusim Ilirin. Iliri është në qellë apo është në tokë? Më çudit kjo se mos nuk kuptoj atje. E nis me Ilirin dhe e çon te PD, e nis me qeverinë dhe e çon prapë te PD. Zoti Çika, një njëta pyetje. Shpesia e dekretit. Bravo, më je moderator i ekuilibruar. Ndërhyn Çika e fjalën Çikës. Mua ban e ndërpret në rregull, je moderator i ekuilibruar. Po kohën shikoj se ja ke dhënë shumë e pash. Unë mendoj që Ilir Meta nuk ka çfarë bën, do t'i kaloj atë. Ishte kot. Është e kot që të pse nuk lejohet mendoj se. Po thash unë, këtë thash, jo po këtë tham pse mbarova unë. Ça të them? Se u shqetësove ti. Jo se ti kaloj atë PD. Ta mbaroj mua bëj unë. Ora pa PD-n asgjë nuk ndryshon këtë vend, do t'i harroj. Ai të pyeshta për Metën, ti po i thoshe për PD-n, po s'ka kuptim kjo, s'ka logjik. Dakor. Kjo është militantizëm, s'ka lidhje fare. Tani, unë mendoj që nuk e pengonte, është aq i zgjuar ta kuptoj që nuk ka çai bën. Do vononte 2-3 ditë ta kalonte. Ata i Rama i kanë numrat parlament për ta kaluar dhe për të mos ta dekretuar për bërtë. Nuk kishte bënë ai ideologjikisht nuk ka ndonjë problem me atë, vin nga e njëjta forcë politike, po themi të kishte një problem. Ndoshta nga deklaratat që bëre gjatë fushatës. Jo, të kishte një problem me rrushin ideologjik, jo, flasim gjatë. Ata kanë votën. Ata kanë një përpasje, çfarë, nëse PD ja. Morën votat PD. Nëse PD ka një problem ideologjik me kthimin e komunizmit, Ilir Meta nuk e ka këtë. Bile po them në këtë plan mund të jetë më. Bile është më ekstrem ideologjik. Më ekstrem se sa PS-ja. Kështu që s'kisha pengonte radhë. Lufta nacionale shqiptare apo partia feston. Po nuk lidhje për PS-ja e ka eklipsuar. Ajo parti e feston. Po them, moturi gjitha takime. Po e vëti mandër preve, mos e thash ndër presë. Po ti e çon edhe PD-ja valla, ai do malesh ta mbaroj. Se ke frikë kaq shumë nga PD-ja valla. S'ka më frikë, unë sa them, unë sa them që për mëtan. Dëgjua shkon në momentin ta mbaroj muhabetin. Në momentin do mbarosh zoti Çika, do të bëj një pyetje direkt për PD-n. Po bëja aty për PD-n të mbaroj për PD-n këtu dhe pastaj do të mbaroj. Po mbaroj ti fjalën. Atë po dashë bëre zgjidhja më pëlqen si të jote. Mbaroj edhe për PD-n, pastaj vazhdoj. Për zotin Meta që un vazhdoj me pyetjen. Mendoj që tani atë ka një problem. Ka një problem që qartësisht Rama është fokusuar kundër LSI-s. Dhe mendoj që në këtë rast zoti Meta bën një lloj zbutje për ta zbutur atë lloj lufte. Kuptuat, lufta brenda llojit është më e madhe se edhe sot parlament ishte shumë i ashpër
me LSI-n edhe në këto ka qenë. Për shkak fajin për qeverisjen e keqe audi LSI-se tjera gjëra. Jo që s'është e vërtetë se bashkë ishin, ky ishte kryeministri. Po gjithsesi ka një konfrontim shumë të fortë brenda ish koalicionit atje dhe thash brenda llojit atje. Ka vit den që këta do tentojnë ta dëmtojnë zotin Meta edhe në gjëra të tjera për tej politikës, ka një atje e kanë ndier, do të jetë një përplasje e madhe. Janë parashikuar gjëra edhe në gjatë fushatës elektorale një përplasje pothuaj me thirrje armësh, me drejtë, ne i mbajmë ato deklaratat që merrni armë të bëni. Është një lloj zbutje, më të them një lloj tërheqje e zotit Meta përballë forcës që demonstroi Rama në zgjedhje. Me të gjitha mjetet, me para, me drogë, me si arriti rezultatin, i mori votat. Moralisht, kjo nuk përbën problem Metës, edhe Meta i merr në të njëjtën mënyrë, i ka marrë votat historikisht në të njëjtën mënyrë. Domethënë ai e ka inat ose e ka problem se mori vota, po jo për mënyrën se si e mori, se nuk e ka thënë kur atë. E kuptoj. Sa ta ata i kanë marrë, ti përbën problem për të tjerët, për politikën normale, vjedhja, blerja me droga, këto përbën problem për pjesën tjetër të opozitës. Në këto kushte, mendoj që Meta ka një lloj tërheqje edhe një lloj frike. Po themi nga pushteti ekstravagancë, ishte ai nga pushteti shumë i fortë i zotit Rama, po vjen vettingu, po vin gjëra që Rama i ka shumë dorë me reforma në drejtësi atje, e cila ka gjasa të përdoret dhe politikisht, nëse drejtohet, nëse vazhdon të dominohet nga zoti Rama dhe nga qeveria, nga majoranca, kështu të gjitha këto nuk shkojnë për Metës, shkojnë kundër Metës. Prandaj besoj që ai po bën një lloj ulje, ka kapur postën e presidentit, kompetencat që i ka lënë si president janë zero, është noter. Është ngecur te posti i presidentit me. Ka ngecur, ka ngecur, është ngecur. E ka ngecur. E ka ngecur Rama në mënyrë më inteligjente. E zorun jashtë nga politika duke çuar te presidenti me këtë lloj presidenti që kanë bërë ta. Kështu që ai e ndjen që është keq, që është i izoluar, që është edhe i rrezikuar, që është edhe i kërcënuar dhe mendoj që kjo është një lloj që mund të bëjë gjithçka me mua, me Ramën. Zënuara, pas 6 vitesh kemi rikthimin e zotit Basha në parlament. A do ta zbej kjo gjë protagonizmin e zotit Berisha që më mësuar ta shohim? Nuk besoj. Është e pamundur, domethënë energjia e zotit Berisha është larg asaj të zotit Basha. Historia e zotit Berisha është larg asaj të zotit Basha. Ju thotë që Berisha ka qenë sekretar partie? Po e thash më ta them po. Jo, pa vërtet kjo. Se jo, se the që historia është për mirë apo për keq historia e zotit Berisha. Zoti shikata, ta mbaroj. Ta mbaroj. Jo, është për mirë apo keq, po derisa ka qenë sekretar partie nuk është për mirë. Derisa merren me flokët e studentëve nuk është për mirë, ta them prapë. Do vazhdojmë po flem. Jo, nuk ka problem. Ky ka problem personal me sa kuptoj unë me Partinë Demokratike. Kam problem personal. Është lidhur kaq se kam parë kur, nuk e kam parë kur, e kam pasur këtë njerëz në studio me disa herë dhe kam ftuar me qejf. Është institucion, si pas mendimit tim, për të zbardhur një të shkuar të sheo. Ja kam thonë, ti... Po s'ka lidi, nuk jam vetëm ati sa të shikon të sot, është koha jote. Po e shof, pjetja i me shtu. Po e shof partijak, po më vjen. O, turi, do më përgjigjesh tani, pjetja i me shtu. Kur ti bën krahasimin, ka një histori ndryshe, e ka për mirë Basha apo për keq raport me historinë e zotit Berisha? Ka i doja si haroja? Ki durim edhe ta marrësh. Po sa kaloi? Ti s'mbet flas. Unë do bëj një pjetë ti nuk ke mua shumë. Ai ishte ti që referove sekretarin të Jo, ti the, jo, jo, tha. Po e tha shumë, po flisha për këtë. Nuk mpyti për arsye. Sa që ai ka qenë atje më njëherë se protagonizmi, domethënë. Zoti për protagonizmin. Zoti Kola pyeti. Ka një histori ndimi ke për pjesën e Partisë Komuniste të zotit Berisha apo pyeti për lojën në parlamentin e sotëm? Se nuk e kuptova. Po, thar për plasja, po ti e çove te historia, ti the ka një histori, unë do pyeta, e ke për mirë apo për keq? Ka skepse se 27 vite. Ka 27, fal. Zoti Nura, vazhdojmë. Këtë doja sqaroj. Është koha jote. Nuk e kam parë. Është sqaroj partiak, ë. Vazhdojmë. Është sqaroj. Po ti duhet të fardhja që unë kërkoj të sqaroj një mendim me dhënë se është shumë, je shumë ja shumë i trazuar. Okej, unë nuk jam i trazuar, po e sheh edhe kush na ndjen. Zoti Nura, vazhdojmë. Vetëm trazim nuk kam unë. Protagonizmin. Pa dyshim, zoti Basha i duhet rrugë e gjatë për të bërë që zëvendësoj zotin. Jo, e kam fjalën brenda parlamentit. Brenda parlamentit. Kemi parasysh tani nuk është zoti Meta kryetar parlamenti, është zoti Ruçi dhe ai do jetë shumë strikt me kohën, domethënë. Nuk do jetë si përpara që zoti Berisha fliste kur donte. Që sot ia preu fjalë. Jo. Në këtë sens. Nuk besoj që sot ia drepreu fjalë. Nuk besoj që uragani Berisha mund të kufizohet nga zoti Ruçi aty. Zoti Berisha ka ditur, është politikan profesionist. I mbyll mikrofonin domethënë dhe ashtu. Ti e di që e presin sa të dalin nga parlamenti. Do vazhdoj jashtë parlamentit, do të thonë. Ka lënë transmetimi direkt në tek Berisha dhe jo ke Ruçi aty, përveç pjesës kontrolluar. E di këtë gjë.
sepse në fund fundit ata e kanë gjithë to pronarët e medjeve, kanë dhe një interes pragmatist, duan audiencë. Kush mund ta guaj? Po zoti Berisha një status bën e marrin gjithë portalet e transmetojnë. Qen këto buni analistë të ftohtë, jo partijake. Ush, sipas mendimit tim, zoti Basha nuk ka bër asnjë hap pa konsensusin e zotit Berisha. Unë personalisht nuk arrita kuptoj dhe sot e këtë dite lojën e zotit Berisha në Partinë Demokratike me zotin Basha. Kur i referojmë lojës së fundit, jo kur ishte sekretari i Partisë Komuniste, për i referojmë lojës së Partisë Demokratike. Dhe po them që si pas analizës time, zotin Berisha po luan është në lëvizin e 4 në lojën e shahut politikë. Unë personalisht nuk e kuptoj cila do jetë lëvizja e 4. Po, zoti Basha, përsa e lexoj unë këtë politikan të ri, me shkollë në perëndim, nuk është se ka bërë shkollë politike, ka bërë një shkollë, nuk e di biznesi, apo juridik, apo që ka bërë, po politike nuk ka bërë, politike e bëri me zotin Berisha. Dhe ka marrë leksion që ka dashë zotin Berisha të jam. Nuk ka marrë leksionet tjera. Dhe si pas me dimi tim, edhe marveshja e 18 maj, nuk do të kishtë ndodhur pra një konsens Berisha. Mua si gazetar, më linë detyrimi profesional, presa koma për të kuptuar se që ka ndodhë në atë marveshje. Sot, zoti Basha e hodhi marveshjen poshtë. Po, shumë vonë. Është pas një pushteti ekstravagant kundërshtarit politikë, si që bëri dhe me denoncimin për zgjedhje, për vjedhje, për drogë, e bëri me shumë vonesë, nuk e bëri kohën e duhur, dhe këtë po bën edhe për marveshjen. Sot e hodhi poshtë. Nuk arrita të kuptoj. Kurse e kam thënë dhe publikisht, zoti Rama, nga s'keni parë gjë akoma, shtriu dorën e bashkëpunimit. Do të thonë ajo gjë akoma mbaroi. Unë tashi garantova veten time edhe për 4 vjet, kështu që hajde të bashkëpunojmë, nuk keni çfarë çat shifni, unë do bëj interesat e mia, nuk pres zhvillim pozitiv të ekonomisë siç e përmend në programin qeverisë së zoti Rama, po pres rënje të ekonomisë sipas perceptimit që unë ndërtoj. Në komunikim me njerëzit, në komunikim me vëzhgimin tim personal në tregjet në cilat konsumoj, me ushqimin e përditshëm, me tregjet e tjera, shofi njerëzit nuk janë entuziast për ekonomin. Ekonomistët thonë që në qofë se nuk ndërton perceptime pozitive, ekonomia nuk ka rritje. Po ka rënje. Kështu e bëri edhe 4 vite të shkura, ndërtoj një perceptim negativ, bëri një luftë kundër ekonomisë, me atë fushatën e madhe të antifiskale, anti-evazionit fiskal, kërkojnë ndjesë për lapsusin, dhe në fakt, dëmtoj ekonominë, shumë biznesën, në byllën, shtresa e mesme e popullsisë u dëmtua, bëri një aksion politik për sistemin e energjisë që është vetëm arritja e tij, si pas me e cunguar, nga pikpamja e ideologjisë që i përfaqëson, sepse ai kur e filloi fushatën ta, njerëzit e thjeshtë, pensionistët paguajnë, biznesi i madh nuk paguan. Ja kam kërkuar në studiet e mia përfaqësuesve politik për Partinë Socialiste. Më thoni një rast që kemi një biznes të dëmtuar. Pra, kemi dalë ato, kemi një tmerr, kemi një tmerr të individëve të penalizuar nga kjo gjë. Ti e pyet për bashën atje këtu prapë çon drama te ka. Është një tmerr i jashtëzakonshëm se çoj individ në komisariat e policie, një nën që lidhi drita, një nën që lidhi dritat dhe se kishte fëmijë të vogël. Shteti i së drejtës, tek i cili ne synojmë të shkojmë, e djatha më shumë, është shteti ku shteti respekton disa të drejta të patjetërsueshme. Të drejtën për arsim, të drejtën për minimumin jetik, të drejtën për shëndetësi, ku nuk i ka respektuar. Ambasadori i Bashkimit Evropian, Romana Vllahautin, ka deklaruar se me 18 shtator nis vetingu. Do më plazo un pak apo për protagonizmin e zotit Berisha, domethënë. Po jo, po se u bë pjatja dhe nuk atje. E nisëm me zotin Berisha, e kaluam te Vllahautin, nuk ka lidhje. Unë mendoj që... A do zbet protagonistën Zotë Berisha? Kretari Partisë Demokratike në parlament, kjo nja kretarit partisë. Në mandatit e parë, Berisha e pati ka apsit pas mungesës kretarit partisë unë. Dhe kjo ishte i shkretarit, a i ka karizmën, ka një apsit jashtë zakonshme të debatit, ka një informacion të jashtë zakonshme, dhe për apsirën që do t'i lihet legale, do të vazhdoj tjetë dhe të njëtin formë si që ishte para, për te i pavarësish mosh, edhe duhet logarisim dhe të. Por që në kryetarit Partisë Demokratike atje, automatikisht do t'ja kufizoj kohën edhe shumë qështje që të meret me gjithë e zotin Berisha, që sot modhi. Në momentin që e kaloi minutajin, e i e prehu dhe ja dhe ishë pasaj me njerë
ministrit Fatmir Gjata, ministrit Brëndshëm. Pra, pati një prerje direkt pa vazhdim. Në kohë që me Zotin Meta I kishte një, ju e keni parë deklaratat, ti duhet të flasësh sa herë të duash, sa kohë të duash, edhe për shkak të një lloj, të një lloj marrëveshje. Zoti Rushi do jetë strikt në kohë. Edhe për shkak të një lloj marrëveshje, më tepër se parlamentare që Meta Berisha kanë pasur, po që edhe që e kaluan, si më thënë, politikën shqiptare në katër polare, do më thënë, Meta Berisha Basha Rama në katër veta, që u prish me ngecjen me ngecjen e Metës president, pra ikja nga Partia Socialiste dhe po thuaj u thye një ju thye një po kishte një kishte një lloj marrëveshje, kishte një lloj marrëveshje të fshehat bashkë, nëse I kemi parë ne se ju Berisha Meta që tha dikur kur e sulmoi Basha, që unë e mbaj fjalën dhe Berisha e di. Malsorët në Moçalorë. Po jo, unë e mbaj fjalën dhe... Nuk ka pasur një sinergji politike të dyre... Po, të hapur fare. Dhe problemi ndërkombëtar, ose problemi madh I Shqipërisë, ka qenë politika katërpolare. Mendoj që tani po shkon në politikë dypolare. Dhe kjo është një problem më shumë I ndërkombëtar se ori që e ka realizuar me ato pikat, me ato marrëveshjet, me ato që me Kalisteri, pastaj Liata. Jemi në atje, unë mendoj që Berisha vet e ka sensin e masës, e di, nuk besoj se do ta dëmtoj rolin e Zotit Basha, në atë, po them që brenda asaj kohe që do t'i lënë, sigurisht që koha do I kufizohet, edhe roli për shkak të zhvilluar brenda PD-s, është deputet kryetari, është e natyrshme që do ndodhi, nuk mund të vazhdoj të ripërjetësisht lider Zoti Berisha, besoj që është I qartë edhe vetë të punë, por brenda asaj hapësire ai do të jetë interesant, do të hapi debat, do e për shkak të përvojës gjatë politikë, për informacionit të madhë tika, edhe për karizmën e ashtë zakonshme që është e lindur nuk mund të bë. Por unë mendoj që me fjalimin që pashë sot, Zoti Basha, nëse do të orientohet edhe drejt ideologikisht e politikisht, premton një rol të jashtë zakonshëm personal, po themi, kam pat një fjalimet më të mira që unë kam dëgjuar sot për ti, në parlament. Dhe nuk besoj që gjeri që e shikon ftohët atë, ta shikoj. Unë... Jo, ka pasur dhe këtë qardra fjalime qarta ideologike. Unë shpresoj që ta I të vi dhe në aksion ideologik, të vi atje ku duhet e djatha, me të gjitha element të djathës, të vjetrën, të rejnë dhe të gjitha, dhe ta sjellë. Por a I duhet të bëj se zbëm djathë me ti. Është një proces që duhet ta bëj. Një e djathë e Zotit Berisha nuk mund të komandohet nga Zotit Basha. Dhe e kundërt. Një e djathë e Zotit Basha, që sot është edhe një problem I Zotit Berisha në parlament, se nuk janë më ai grup parlamentar që I e kishte zgjedhur dhe grupe I blidhesh që rrëdhë, ka një loj ndryshimi brënda PD-s, do të transferoj pushtetin në mërirë graduale, të një në mërirë shumë të dukë, shumë e mendoj, nga Zotit Berisha dhe Basha. Kjo do reflektohet pa tjetër në parlament. Dhe nëra pytjen që nisa, pra po thoja që ambasadore e bashkimit e Europian, Romana Vlahotin, ka deklaruar se me 18 shtator nis vetingu. A presim që brenda vitit kemi largimin nga drejtësia? Nuk besoj që do të ketë zhvillime kaq të shpejta. Sigurisht është paralajmëruar nga të gjithë aktorët e betejës politike në drejtësi, që duhet kohë për të aktualizuar reformën. Bëhet fjalë për një sistem I cili për rezulton kaotik. Kemi institucionet më të rëndësishme të drejtësisë ekzekutive, pra gjykatat, cilat kanë dosje për rezulton, që kanë dosjet pa numërta, që nuk kanë funksionuar në mënyrë sipas ligjit, dhe që të zgjidhet kjo gjë, nuk ma mirë mundë se e zgjidh vetingu, po duhet një reform e thellë, institucionale, sigurisht unë nuk besoj që ne do kemi shumë largime si që është paralajmëruar para zgjedhjeve për interese elektorale, nuk ka deri tash ka 2-3 raste nga gjykata e lartë, ka një 2-3 raste, nga sistemi I gjykatës shkallës parë nuk kemi patur raste të largimit nga ushtrimi I profesionit të gjykatësit apo të prokurorit, dhe kështu që nuk besoj që do kemi të tilla, do kemi shkrime pa fund që do merren me pasurinë e njëri dhe tjetrit, që po ti shohësh holl, janë të ligjshme. Nuk mund t'ja, sigurisht mund të ketë edhe të paligjshme, sa do funksionojë institucionet për ta zgjidhur këtë gjë, më duket të vështirë, sepse dikush në gjykatës ka burrin apo gruan me një profesion prosperues, profesionet prosperues e dihet kush janë ndërtuesit, janë mjekët, janë gjithë ato ata kanë bërë pasurinë e tyre, kështu që nuk mund të ta zgjidhësh këtë gjë kaq thjesht. Largime nuk besoj se do të ketë dhe entuziazmin e zonjës Vllautin e lexoj
si një entuziazm që ka ndodhur dhe herë tjera, pastaj është fshehur, nuk ka dalur më. Nuk ka ditur, sipas mendimit tim, nuk ka ditur të ruaj ekuilibrat e nevojshëm në politikën shqiptare. Këtë mendim për momentet caktuar e kam pasur edhe për ambasadorin amerikan, cili më është dukur sikur ka dalë në protesta me Partinë Socialiste për reformën që në drejtësi për këtë reformë që po flet ti. Un pres që të njëjtën një gjë, mbi fjala ju referua si aleati zotit NEBIL ÇIKA që nuk mori pjesë në votimin. Kështu se dy aleatë. Jo, nuk thash dy aleatë. Ishte Partia Demokratike. Pa vazhdon. Dy veta janë përgjigjur letrës time thash, në mënyrë pozitive. Po pra kjo. Aleat është gjë e madhe, po jo më mos jam po tani po. E ndër aleat është gjë e madhe të bësh aleancë. Ambasadori amerikan dhe zoti Bash. Zoti ÇIKA, jemi në artikulimin ose janë përgjigjur. Mos vazhdo dhe është pyetja e fundit praktikisht, do ta mbyll me zotin ÇIKA me gjatë me zotin Nuan. Nëse është vërtet që është aleat, unë e definoj si aleat të një qëndrimi politik. Ajo që ka bërë me zoti Ruçi duhet ta thotë shqip. Aleat të qëndrimit, domethënë. Flet shqip. Zoti Lu flet shqip, duhet ta thotë shqip, jo të thotë që vetëm hoqja kufje. Ne po të thotë që po, është vërtet që shteti im po të kodë është përgjigje. Shteti im është i kufizon hyrje të zotrisë. Po të kodë është përgjigje zyrtare, lera të punë, në çdo nom të demokracisë, dëprimet protokollare janë përgjigje zyrtare. Deputetu Partisë Demokratike i ka thënë që duhet votosh reformën drejtësi, kështu është folur, edhe unë s'kam parë, nuk kam dëgjuar. Ato s'ka deklaruar gjë. Unë nuk kam dëgjuar, nuk kam dëgjuar gjë, po sa është thënë, nuk e kam ofruar, dhe duhet bëjt një të gjë edhe me zotin Ruçi, të thotë që në qofë se është e vërtet. Nëse ambasadorëve nuk të vjenë në betim në zgjedhje, është qëndrim politik. Është qëndrim në emision të unë nuk ndërry. Dhe s'ke bërë gjë tjetër vese ke ndërhyrë pa fund. Po se ti po më bërë... Nuk kam të nështar politikë në Partisë Demokratike, jam bështetë. Barë e zotin Nura për të dhëmë fjallë në zotin ÇIKA për të mbyllur, dhe thonë. Dhe Nura mbyllë, dhe thonë... Po, do doja, do pritësha, pritëshmëri të opinionë shqiptar kashi Amerikës, aleatit historik të shqiptarve, dhe jo vetë në Shqipëris, po të shqiptarve, edhe është përfaqësuesi më i lartë i këtij shteti demokratik në Shqipëri, ta thotë qartë edhe për këtë rast i cili ka ndërtuar një debat dhe ka çorientuar opinionin publik. Ta thotë qartë që ne nuk i lejojmë këtij njeriu të hyjë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe ne si qeveri kemi një qëndrim të caktuar ndaj kësaj zgjedhje politike zoti Trump. Siç e ka thënë kur i është dashur, ora është kryetari i Partisë Demokratike, tha ambasadori para ardhës për Lulz Bashën, për zotin Basha, kur nuk i qëndroi një marrëveshje politike me ambasadën. Ta thotë edhe për zotin Rama, a është aleat zoti Rama? Ta thotë ambasadori, është i njëjtë, nuk ka rëndësi emri. Unë pres, opinioni sipas meje pret, që zoti Lu të jetë i qartë në të dyja krahët njësoj. Jo me njërin krah më agresor, më agresiv, kërkoj ndjes për lapsusin, dhe në krahun tjetër më soft, me metafora. Zoti ÇIKA për vetingun, do të thonë për ta mbyllur, do të thonë pyet. Unë mendoj që vetingu nuk është i arritur, ka probleme të mëdha, nuk është parashikuar, ka pasur shumë retorikë politike dhe zhumë politike, po sjell shumë probleme aktuale. Në 18 shtator pritet të fillojë. Po, çfarë thotë? Deri që nuk janë parashikuar shumë pasojat e tij në legjislacion dhe do të krijojë një kolaps në të gjithë sistemin gjyqësor shqiptar. Sot gjykata e lartë ka mungesë 7 gjyqtarë, kanë mbaruar mandatin dhe kanë ikur. Ajo do të fillojë nga gjykata e lartë dhe nga gjykata e do më dhënë, njerëzit që parashikohen një të zënë mundet e këtyre duhet të kënë sa parametra, që i parashikohen cila Shqipëria nuk i ka. Nuk i ka ata njerëz në dispozicion. Të jenë profesor, doktor, të kënë marrë, kanë sa gjyra këshu të nivellit, të kënë 15 vjetë, ka shumë gjyra ti. Dhe atë do kryoj një kolaps, qoftë në gjykatarë nëse bëhet shpejt, jam dhe akord ma dhe që thot turi që do marri ko. Do marri ko për këta arsye, se këta kanë bërë një paket ligjore dhe nuk parashikuar në ligjë asë një pasoj që do dali nga zbatimi këtyre ligjë, se këtë ligjë kryon një problem tjetër. Gjykata kushtetuse duhet t'iki shumica në bazë të ligjit. Do t'ngjelet prap Baku. Pra institucionet të rëndësishme në shtetit shqiptar, ky ligj, nëse zbatohet, po themi më njëherë, bëhet i lë Baku. Do të ketë edhe vetë ata e kanë parashikuar, do të ketë një kozgjatje. Unë mendoj që ishte më shumë një përpjekje ndërkombëtare për të stabilizuar drejtësinë e Shqipërisë, si duhet thënë që ka pas probleme, por nuk ka qenë problemi drejtësia, ata kapen të drejtësia dhe harrojnë që këta të drejtësisë i emron politika, i zgjedh politika, dhe unë mendoj që nëse do të kishte një veting Shqipëria, ai duhet të fillonte së pari te politika, e pastaj te drejtësia dhe pastaj te tjerë. Po reforma e parë duhet të ishte zgjedhorja. Pastaj politika dhe pastaj drejtësia. Është zgjedhorja. Do kalojnë ke politika dhe pastaj ke zgjedhorja. Zgjedhorja është reformë politike. Pra, fillon politika, bëhet e ndershme, bëhet aq sa mund të bëhet,
dhe këta të ndeshmi, zgjedhin sa të ndeshën, të tjerë, por nuk mund të jenë sa bandit në parlament, ose sa të akuzuar, sa atje të zgjedhin sa gjyqtar të ndeshë, nuk pritet kjo punë. Pra, nëse politika nuk vjen në tërezi, ka politika, e imë republikë parlamentare, fillojnë ligjet, zgjidhen njerëzit, bërë regullimi politikës, ardhja e njerëzve normal në politikë, pra vetiku duhet të qenisë nga politika, do t'i regullon dhe gjitha sistemet të tjera. Sistemin e drejtësisë, të sigurisë, edhe të probleme, se Shqipëria ka probleme të tjera. Mendoj që këta kanë kapur veshin kështu së prahapti dhe nuk besoj se do të funksionoj. Në mos prisë dilemet në dhaja nga shtatorit. Përderisa, mendoj që ata kanë marrë një mision, do mbrojnë interes, do t'a bëjnë dhe pak show të dy ambasadorët apo tre ambasadorët tja. Nuk besoj, kemi parë dhe gjyra, ne pamë për shumë ambasadorën e SBE-s në zgjedhje, që tha këtu janë 2 miliard euro i do hidhen për zgjedhje, dhe ditën e nesme për asje çuditshme, tha për zgjedhjet e 2013, pa kemi pas e deklarata shumë zuje, nuk është e thënë që zonja që ju pjetët, nesër të adredhi këtë deklarata dhe të thotë gjë. Në Shqipëri u jepet shumë rëndësi ambasadorëve, ndërko që në mund e tjera të asë në Kroaci, re në Shqipëri dhe në Kosovë, asë në Kroaci, asë në Greqi, asë në vend, nuk kanë kaq rol të madh, ama qofta i SBE-ve, qofta i BE-ve. Ne kemi... Në rajon, po Maqedoni, për shumë, ka kemi, po Maqedoni, ku ka Shqiptar? Në Greqi nuk e ka të rol. Në Kroaci nuk e ka të rol. Në Serbi nuk e ka të rol. Në Greqi e ka rolin të rëndësishëm. Nuk e ka fare, nuk kam dalë. Ambasadori amerikan. Nuk kam dëgjuar që të dalë të bëjnë deklaratë si këtu. Mund të ketë rol të rëndësishëm, po i të bëjnë deklaratë publike asë të. Zoti Çika, Zoti Nura, ju falenderoj që u kishe sot emisionin kendveshtrim. Falenderoj dhe ti dhe sukses. Sezon të mbar. Falenderoj. Të nderuar të shikues, ishim me gazetarët NEBIL ÇIKA dhe ARTUR NURA. Ata sollën kendveshtrimet e tyre në lidhje me aktualitetin politik, kendveshtrime të cilat me të vërtet ngjallën shumë debate, do të thonë po debate të cilat janë në sensin, bën sensin pozitiv, do të thonë fund fundit ato janë kolegë me njëri tjetrin. Jemi dhe miq, kolegë. Dhe miq. Shumë se kolegë. Unë do ta takojmë sërish në emisionin e ardhshëm, bashkë, natën e mirë. Natën e mirë.